Si përfaqet e mbjella me kulturën bujqësore të Misrit në fushat e Dropullit kanë filluar sërish të lulëzojnë. Pas fazës e mbjelljes e rritjes bujqit kanë filluar të mbledhin produktin, i cili është tërësisht bio dhe pas një kimikat. Mundi e dyrësa e kultivuesve dhe cilët rëfejnë për Alpo Televizion, se nuk kanë asnjë mbështetje duket se nuk merret parasysh nga qeveria shqiptare. Madje sipas tyre as nga ana e drejtorisë së bujqësisë në Gjirokastër nuk kanë asnjë lloj mbështetje, pasi në treg lulëzon produkti i ardhur nga jashtë dhe të penalizuar janë prodhuesit shqiptar, të cilët në të tilla kushte e kanë të pamundur të tregtojnë prodhimin e tyre. Por pos kësaj situate, kultivuesit e kësaj kulture kërkojnë edhe subvencione nga skemat mbështetëse. Që tek fillimi që është nafta, që është shumë e shtrenjtë, po, shumë e shtrenjtë se janë, fillojmë neve tani vërtet e mblodhëm Istrin, po për një muaj ne fillojmë me plugim me të gjitha prape nga fillimi. Edhe çmimi si vjet ka rën, mos na futin na jashtë Mistër të paktën të shitet ki i vendit këtu, se Mistri ton është vendas. Gjërat nuk vënë mirë. Që nga na shpenzimet e tepërta që po guajmë. Që na nafta filloi që na po guajmë qiran 20.000 lekë në dinim. Janë shumë gjëra që na kanë lënë mbrapa shumë. Mistrin e kemi shumë të mirë, vjen nga Maqedonia, nga vjen nga vende të tjera. E nuk kemi, çmimet janë shumë keq. Nuk e di si do vej halli. Prodhimi nuk është aty ku duhet, është i pak nëjshëm dhe shitjet janë shumë të dobët, po thuj se janë të blokura totalisht. Arsyeja nuk ka treg, se dominon gjithmonë tregu që vinë nga jashtë shtetit. Dhe këto firma që kanë këto toka, me kalimin e kohës të po falimentojnë totalisht. Po të shikoni magazinet në Jurgucat, janë totalisht të blokura me Misër. Edhe arsyeja që Misri po vonohet këtë vit në korri, ky ka akoma rreth edhe 40 hektar, 50 hektar pa u korr, është arsyeja e shitjes, se nuk ka shitje. Në Gjirokastër, sipas specialistit të bujqësisë Balil Bineri, ajo çka pohohet nga bujqit është më së vërtet, pasi ata që kultivojnë Misër nuk mbështeten nga ministria, pasi nuk janë përfshirë në skemat e subvencionimit. Është e vërtet, ata nuk janë subvencionuar asnjëherë, pasi në skemat e subvencionit që na vijnë nga Ministria e Bujqësisë nuk kanë qenë asnjëherë të përfshirë këto kultura, konkretisht edhe kultura e Misrit as nuk ka qenë përfshirë në këto skema dhe mbështetjes financiare. Ndërkohë ne kemi mbajtur kontakte me këta fermer, vërtet meritojnë më tepër respekt dhe vëmendje, duhet ta pranojmë, pasi ata punojnë thjesht me forcat e veta, duke mbështetur plotësisht me forcat e veta, ne kemi zhvilluar edhe takime, edhe konsulta, edhe seminare me këta fermer, ndërkohë që problemet që ata kanë pasur, ne i kemi përcjell në të gjitha instancat, qoftë në pushtetin lokal, por edhe në linjë vertikale, në Ministrinë e Bujqësisë, dhe në çdo rast që na është dhënë mundësia për t'i përcjell shqetësimet e tyre. Ata kanë probleme që duhen mbështetur përsa i përket kullimit dhe ujitjes. Çdo gjë thash e kanë bërë me fondet e veta dhe janë vërtet, është vërtet për të vlerësuar puna e tyre. Në Gjirokastër kultivojnë në rang qarku rreth 900 hektar misër, por ky prodhim mbetet stok në magazina, pasi është e pamundur shitja e tij.